Përshëndetje dhe mirë se erdhët sërish edhe në një iftar tjetër, tejet të shijshëm, receta tradicionale, duke filluar nga sarmat, buka, supa e kështu me radhë. Fillojmë recetën. Fillimisht marrim mishin e viçit edhe e ndajmë në pjesë të vogla, siç mund ta shikoni këtu. Kështu po e ndaj për shkak se më lehtë pastaj do të zihet mishi edhe s'kena nevojë shumë me kavërdis. Pra recetën e sarmave po e përgatis me mish viçi, jo me mish të bluar, edhe pse mund ta bëni me mish të bluar nëse doni. Krejt këtu kam përafërsisht 800 gram mish viçi. Në tigan po shtojmë pak vaj. E pastaj do shtojmë edhe mishin. Vazhdojmë mishin e përzijmë edhe e lajmë që të fillojë pak të kavërdiset. Po vazhdojmë po shtojmë kripën, një lugë të mesme me kripë. Shtojmë një lugë të mesme me vegetë. Pak biber të zi. Po vazhdojmë edhe po përzijmë pak mishin edhe po e la të kavërdiset pak. E pastaj shtojmë edhe qepën, por po e vreni që veç ka fillu me lëshu lëngun mishi. Tash pasi që është kavërdisur për 5 minuta, shtojmë edhe dy qepë Edhe do ta kavërdisim sërish mishin së bashku me qepën. E pasi qepa të zbutet mirë, unë po shtoj pra dy gota me oriz. Këto janë gotat që i kam përdor për orizin. Janë gota nga 200 ml. Orizin e kam pastru mirë me ujë. Krejt në fund e shtojmë një lugë të gjellës me biber të kuq. Edhe tash po vazhdojmë edhe për 2 minuta me përzi e pastaj e kena gati. Do të vazhdojmë vetëm se me mbushjen e sarmave. Po marrim fletat e lakrës edhe po i mbushim sarma, por së pari do i ndajmë kështu për gjysmë. Tash vazhdojmë e shtojmë orizin me mishin, edhe kështu vazhdojmë formojmë sarmat. Sarmat nuk do t'i bëj shumë të holla, por do t'i la pak më të plota, edhe vetë do ta vreni se vërtet do të kenë edhe pamje, por edhe do të shijojnë shumë. Unë ju them se nëse e përgatisni këtë recetë, të gjithë familja do ta pëlqejë, sepse vërtet shijojnë shumë sarmat, janë tepër të mira dhe të shijshme dhe sigurisht edhe për një iftar, pse jo, ja vlejnë të provohen, sepse bëhen shumë shumë të mira. Tash kështu po vazhdojmë me krejt çka kena orizin edhe mishin, tash varet se sa kena përgadit edhe të shohim krejt në fund se sa sarma do të na mbushet tenxherja ose tepsia. Kena me përgadit edhe me zi lakrën. Pra vazhdojmë edhe bëjmë mbështjelljen e lakrës në këtë mënyrë. Pasi të përfundojmë, vazhdojmë edhe në tenxhere shtojmë pak gjethe të lakrës. Kështu kjo nuk e le lakrën me u djeg. Edhe i rendisim të gjitha sarmat afër njëra tjetrës. Unë besoj se kjo recetë është e njohur për të gjithë, por shpresoj që për fillestarët do t'i kryej punë shumë, pasi që krejt masat janë të sakta, edhe kripa edhe krejt, kështu që ju them përgadisna edhe për veti, por edhe për mysafer. E në ndërkohë po shtojmë edhe ujin, pra duhet t'i mbulojmë me ujë mirë, edhe në fund e shtojmë prapë gjethe të lakrës. Dhe kjo ju ndihmon sarmave që mos lëvizin gjatë zierjes. Vendojmë edhe një pjatë edhe tash krejt e lajmë kështu që të zihet. Unë gjithmonë sarmën e zi ngadal ngadal, ndoshta për një kohë pak më të gjatë, por kështu sarmat nuk e prishin formën edhe zihen shumë mirë. Veç tash procesi i zierjes besoj që është edhe pak nga fundi, por prap ne do t'i shikojmë se si po zihen. Po e vreni që ujin e kanë shterë edhe tash duhet t'i shtoj ujë edhe pak, pra uji duhet me ju dalë mbi sarmave, që krejt sarmat të zihen në të njëjtën kohë. Do ta kontrolloni pra kohë pas kohe ujin. Edhe tash sërish po i la që të zihen. Pasi që të zihen, tash vazhdojmë edhe i largojmë nga tenxherja. Ndokush i han kështu nga tenxherja ashtu të ziera, menjëherë në pjatë, por që mua më pëlqejnë që t'i shti edhe pak në furrë, pra që të rreshken mirë. E tash po e shikoni që sarmat janë gati, janë zi, nuk ju ka prish forma aspak, po e vrejne. Janë tepër të mira kështu, besoj që edhe shije do të kenë shumë. Unë ju garantoj për krejt recetat që po i përgades, përgaditni edhe ju kështu si unë dhe ja vlen pra. Një iftar tepër i mirë, i shijshëm, i lehtë edhe tradicional. Pra, do i vendosim të gjitha në tepsi, e pastaj do të vazhdojmë edhe do të shtojmë edhe pak gjalpë mbi ose vaj të djegur. Në këtë rast dhe për këtë recetë po përdorim gjalpë, 100 gram gjalpë, të cilin po e la që të shkrihet, pra të nxehet. Pasi të nxehet, do të shtojmë edhe biber të kuq. Tash vazhdojmë edhe shtojmë biberin e kuq, përafërsisht pra një lugë e mesme. Tash e kemi gati dhe vazhdojmë, shtojmë tek sarmat. Sarmat të gjitha do t'i lyej me gjalpë, pra me yndyrë, sepse sërish do t'i kthejna në furrë. Do t'i la aty që të rreshken mirë, edhe do ta marrin ngjyrën, por edhe gjalpi vërtet do t'i jep shije shumë. Mundeni me përgatit edhe me vaj, nëse nuk keni gjalpë në shtëpi, po në qoftë se keni, mos e leni pa e provu recetën kështu. Vazhdojmë i lyejmë mirë, e pastaj krejt në fund pra e kthejmë edhe një herë tepsien apo sarmat në furrë në temperaturë 200 gradë edhe aty i la që të rreshken mirë. E në ndërkohë po përgatisim samunat. Në një enë po shtojmë 20 gram maja buke të freskët. Këtu shtojmë një lugë të mesme sheqer. Dy gota me ujë. Gotat janë nga 225 ml. Vazhdojmë edhe e përzijmë mirë ujin së bashku me majan e bukës edhe shtojmë miell. Pak miell e përzijmë edhe në fund krejt shtojmë kripën. Edhe kësaj recete do t'i hedhi një lugë të gjellës me krypë. Po vazhdojmë edhe po shtojmë miellin gradualisht nga pak derisa të formohet brumi. Në total për këtë recetë mua m'u deshtën përafërsisht 550 gram miell. Pra brumin e formoni, por jo një brum tejet të fortë, pra të jetë pak i butë. Dhe pasi brumin që ta formojmë, atëherë do ta la brumin që të pushojë mirë në temperaturë dhome, përafërsisht ndoshta për një orë, besoj që do ta kena gati. Varet nga ambienti ku qëndron brumi, gjithmonë edhe koha varet. Edhe pasi që krejt tash është gati, edhe brumi është dyfishu, po e marrim brumin edhe po e lamë në tavolinën e punës. Tash brumin do ta ndajmë në dy pjesë të barabarta. Sepse unë po përgaditi samuna që i kanë përgadit më herët, apo ndryshe është e njohur si bukë mas dore, kështu njihet, pra për ata që përgadisen, unë po mundohem me paraqit para jush këtë recetë, por shpresoj që do bëhet edhe buka ashtu siç duhet të jetë. Vazhdojmë edhe formojmë kuleç, pra dy kuleç. Pasi kuleçt i kena formu, tash vazhdojmë edhe menjëherë i çelim pak me dorë, por tash çka është me rëndësi se marrim një letër për pjekje dhe shtojmë pak miell e mandej i vendosim kuleçt. I ktheni nga ana tjetër edhe tash me dorë i çelim pak. Brumi pra është i butë, edhe shumë kollaj çelet, po e shikoni, i shtypim nga pak kështu me dorë, edhe ju japim formën e rrumbullakët. Pasi që të veprojmë kështu, do t'i mbulojmë samunat edhe do t'i la kështu që të pushojmë për së paku 20 minuta, derisa brumi të fillojë edhe sërish të dyfishohet. Shtojmë nga pak miell edhe i mbulojmë. Presim që brumi të pushojë sërish. E në ndërkohë po marr tepsien ku kam me bo pjekjen e bukës edhe do ta vendosi në furrë që të nxehet në temperaturë 250 gradë. Pasi që furra e shporetit të nxehet, por edhe tepsia, tash marrim samunin e parë edhe duhet që ta hedhim tek tepsia e nxehtë. Edhe tash vazhdojmë e hedhim tek tepsia që e kena nxe. Tepsia është e nxehtë valë, nuk e kena li me asgja, as me vaj, as me gjalpë. Edhe po e hedhim tash këtu, drejt në tepsi. Pastaj i bojmë disa vrima tek buka, që mos na çohet shumë kore, edhe do ta shtim në furrë në temperaturë 250 gradë. Përafërsisht për 13 deri në 15 minuta buka do ta kena gati. Tash buka është e nxehtë edhe korën e ka të fortë. Mirëpo, ne do ta lamë menjëherë edhe do ta mbulojmë mirë që kjo të zbutet edhe të bëhet pambuk. Vazhdojmë tash e hedhim edhe kulaçin tjetër, pra bukën tjetër që e kena këtu. E shtojmë tek tepsia e nxehtë, pra e kthejna. Edhe vazhdojmë sërish e shpojmë në disa vende edhe drejt në furrë. Pra thash në temperaturë 250 gradë për 13-15 minuta ju do ta kontrolloni. Edhe tash samunat janë gati menjëherë i vendosim këtu edhe i mbulojmë, i lajmë për 5 minuta që pak të zbutet korja, sepse është e fortë, edhe tash krejt në fund do ta shohim edhe rezultatin e bukës mas dore. Kjo është një bukë që e kanë përgatit më herët nënat tona dhe që ja vlen të provohet sepse vërtet do ju shijoj shumë. E shofim tash edhe korja është zbut, është tepër e mirë, e shijshme edhe shumë ka aromë. Vërtet, ja vlen ta provoni recetën. Tash po e la kështu për pak minuta dhe tani e shohim. Buka është tepër e mirë, është e butë, s'di qysh me ju tregu ndryshe, vetëm se tash më duhet me nda në mes për t'ju tregu si është bërë buka, gjynah është me prej bukën kështu, se, sepse është shumë e nxehtë, edhe po e vëreni edhe avujt po dalin nga buka, bukë tepër e mirë, me të knaq, veç me pas speca, me kajmak, do të kishte mjaftu për këtë iftar edhe këtë recetë të bukës. Shpresoj që do e përgatisni edhe do të na shkruani në koment. Kjo ishte edhe receta e bukës për sot. Shpresoj që ju ka pëlqy. E ne, miq të dashur, po vazhdojmë edhe me recetën tjetër për iftarin e sotshëm e që është supë e përgatitur vetë në shtëpi. Vazhdojmë edhe me recetën tjetër. Në tenxhere po shtojmë pak vaj. Vazhdojmë shtojmë gjysë qepe, dy patate, një spec edhe një karrotë që e kena kalu në rende. Dhe tash krejt përbërësit po i hedhim në tenxhere. Vazhdojmë edhe krejt i kavërdisim nga pak. Shtoni edhe hudhër, pluhur ose një thelb hudhër dhe tash vazhdojmë i kavërdisim. Për 2-3 minuta, jo ma shumë. Po vazhdojmë, po shtojmë edhe mish të pulës, pra dy kama të pulës, edhe vazhdojmë e kavërdisim kështu. për disa minuta. Pastaj e shtojmë një domate. Shtojmë dy lugë të mesme me vegetë. Po e përzijmë mirë që të fillojë të kavërdiset pak edhe mishi. Tash e shtojmë ujin, një litër e gjysë me ujë. Edhe kështu vazhdojmë, shtojmë edhe pak kryp, vetëm pak, mund të themi gjysë luge të çajit me kryp. Dhe kështu po e la që supa të vlojë mirë derisa mishi të zihet. Por nuk do ta ziej në temperaturë të lartë, po në një temperaturë pak më të ulët, kështu ngadalë ngadalë derisa mishi të zihet mjaftueshëm. E, kur mishi të jetë zier, atëherë do të vazhdojmë edhe do ta bluajmë, pra të gjitha perimet që janë zier e që po i shikoni këtu, mishin pasi është zier do e largojmë anash edhe do ta ndajmë në pjesë më të vogla. Po vazhdojmë edhe perimet, po i bëjmë me blender. Dhe ju them se kjo recetë e supës do ju pëlqejë të gjithëve sepse do shijojë shumë, pasi që aroma e perimeve është ajo që do jep shumë shije kësaj recete, por gjithashtu edhe mishin që po e shtojmë tash, pra mishi i pulës që e larguam pak më herët, po e shtojmë tek supa. Mund ta leni kështu si një krem supë, tepër të mirë dhe të shijshme, por nëse doni mund t'i shtoni edhe pak fide, edhe kështu do e përgatisni një supë shumë shumë të shijshme. Tash do ta la që të zihet për 2-3 minuta e pastaj do t'i servojmë të gjitha. Po e vreni miq të dashur që Të gjitha recetat i kemi gati, tashmë dhe koha e iftarit po afrohet. Neve na mbetet vetëm se t'ju përshëndesim dhe t'ju dëshirojmë agjërim të lehtë dhe të pranuar. Të gjithë agjëruesve, Zoti ua pranoftë agjërimin, lutjet edhe ju begatoftë sofrat e juaja të iftarit. Tashmë çdo gjë e kena gati, veç po presim që të bëjmë iftar. Sarmat i kam shoqëru edhe me pak turshi që e kam përgatitur vitin që që shkoi edhe tash krejt janë gati. Vetëm se na mbetet t'i provojmë recetat. Na bëftë mirë edhe ki iftar. Nëse e provoni recetën, unë besoj që të gjithë do ta pëlqeni. Këto ishin të gjitha recetat që kishim përgatitur për sot. Me receta të tjera na ndiqni në kanalin tim në YouTube, Ida Rama në TikTok dhe në Instagram. Vetëm se ju përshëndes deri në ditën tjetër të iftarit. Mirëmbetshi.